Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin e radhës në televizionin Adrianet. Sonte kam të ftuar Gent Laskun, sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare Vrejtuesit e Plazhit dhe të Shpëtimit në Ujë. Jemi në ditët e fundit të majit, një pjesë e mirë e qyteteve të tjera të vendit, qyteteve bregdetare, e kanë hapur edhe zyrtarisht sezonin turistik, sezonin veror. Durrësi ende nuk e ka hapur zyrtarisht, këto ditë do të hapë dhe ne mund themi pa pikën e mëdyshjes që plazhi për këtë vit në vendin tonë u hap. Por krahas problemet shumëta që ka, le të themi, sezoni turistik, problemet të pafundme që në një mënyrë apo në një tjetër qoftë institucionet publike, qoftë edhe sipërmarrje private përpiqet të zgjidhë. Mes tyre është edhe një problem që vitet e fundit, për shkak edhe të rritjes së numrit të flukseve të pushuesve, është, le të themi, agravuar shumë, është shtuar së tepërmi. Dhe kam fjalën për, siç edhe prezantova sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Vrejtuesve të Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë, pikërisht për viktimat që ndodhin gjatë periudhës së pushimit të plazheve. Vitin e kaluar, gjatë vitit 2017, unë pata një shifër, Genti ma korrigjoi dhe jam i prirur ta besoj sepse pikërisht ashtu është. Viti 2017 shënoi 42 viktima, 42 njerëz humbën jetën gjatë qëndrimit të tyre në plazh. Kishin ardhur për pushime, kishin ardhur për një qëllim krejt tjetër, ndërkohë që humbën jetën. Dhe raporti midis, le të themi, Shqipërisë dhe vendeve të tjera të Evropës, duke pas parasysh këtu edhe popullsinë dhe gjatësinë e vijave bregdetare të vendeve respektive, në vendin tonë është, nuk e di, shumë herë më i lartë, ndoshta 7 ose 10 herë më i lartë, si thua, numri i viktimave që ndodhin. A mund të ulet ky numër? Ndoshta jo të bëhet zero, por a mund të ulet? Unë do t'i drejtohem ndoshta prier me pyetjen e parë Gentit. Fatkeqësisht e mira do të ishte që ne në plazhet tona, jo vetëm tek ne, po kudo në botë, viktimat mos kishte fare. Jemi dëshmitar që viktima ka, për arsye nga më të ndryshmet. Viktima ka. Një njeri edhe mund të jetë i sëmuar dhe hyn në det dhe i ndodh diçka dhe humb jetën. Por, si e shikoni numrin e viktimeve në vendin tonë, krahasuar ndoshta dhe nisur edhe nga experiencia juaj me atë që farë ndodhë në vendet tjera, të cilat sezonin turistike kanë të krahasueshëm me ne, kanë parasysh Italinë, që e kemi shumë afër, ndoshta dhe Greqinë, në i vend tjetër. Pa tjetër. Unë të falenderoj për ftesën, ju ngrini një çështje mjaft sensitive. Keni kapat të pikën nevralgjike dhe në një farë mënyrë më vini edhe mua disim në vështirësi, sepse edhe ne si federatë mbajmë përgjegjësinë tonë, por absolutisht që dua të insistoj në analizën që i bët ju numrit të viktimave që kanë humbur jetën si pasojë mbytyjes në Shqipëri. Është një shifër drastike krahasuar me numrin e popullisë, dhe popullsisë, fluksin e turistëve dhe vijën bregdetare që ne kemi. 6 prej tyre nuk janë mbytur në plazhe, janë mbytur në pishina, por të gjitha kanë qenë pranë stacioneve plazhit dhe në pronësitë të hoteleve apo të sipërmarrjeve që kanë pasur në përdorim dhe stacion plazhit. Ne si federatë merremi jo vetëm me trajnimin e vrejtuesve të plazhit si detyrë parësore. Ne merremi me aktivitetin me zhvillimin e aktiviteteve sportive, pasi jemi një federatë sportive kombëtare, siç është ajo e futbollit, e basketbollit etj. Por gjithashtu merremi dhe me sensibilizimin e shoqërisë civile, masës së madhe e cila është drejt për drejt si operatore në fushën e turizmit, por edhe si turist dhe si përdorues i të mirave që na ka dhënë dhurat natyra. Edhe edukimi është një komponent shumë i rëndësishëm i aktivitetit tuaj. Dhe merremi pikërisht, merremi dhe me edukimin e shoqërive. Përtej perceptimit që është surreal, domethënë, është jashtë çfarë lloj norme shqiptarët nuk janë mësuar me këtë dukuri të re. Duhet të them që mungesa në plazhet shqiptare, në stacionet e plazhit,
evrëtuesve të plazhit, megjithëse është një detyrim ligjor, ka çuar që ky numër viktimash të jetë drastik. Më duhet të nënvizoj edhe një fakt tjetër, që trendi i fluksit të turistëve që vizitojnë Shqipërinë është gjithnjë e në rritje. Dhe gjatë kësaj periudhe, të paktën në një harë kohore 10 vjeçar, kanë përshtypjen që do ketë këtë trend rritje. Mendoni që në rast se nuk do të ketë, sikur edhe ky numër të ishte, në rast se nuk do të ketë vrojtues plazhi, edhe pse ne urojmë gjithmonë më të mirë, asnjëherë gjërat të këqija të ndodhin, numri mund të rritej. Dhe mbi të gjitha rritet perceptimi sa i përket turizmit shqiptar. Që nuk është i sigurt të themi brekdeti. Pikërisht. Në rast se një i huaj mbase nuk i ndodh gjë vet, por qëllon dëshmitar i një rasti të mbytjes, ai të jeni të sigurt që do ta përcjellë atë në vendin e tij. Dhe nuk do të thotë që sa i bukur ishte plazhi ose edhe po i tha këto gjëra, do të thotë që ishte shumë bukur, absolutisht, mendje mbeten gjërat e këqija, nuk mbeten, por jam tronditur ose jam shokuar sepse kam parë një rast dhe askush nuk e ndihmoi, nuk kishte, atje nuk ka disiplinë sa i përket sigurisë në stacionet e plazhit e tjerë e tjerë, sepse ata nuk e dinë që ne kemi detyrim ligjor dhe nuk e zbatojmë. Ju e përmendët disa herë faktin që e kemi detyrim ligjor, ka një, le të themi, një kuadër ligjor që rregullon këtë veprimtari, e cila ka të bëjë me vërejtimin e plazheve, me sigurinë e plazheve, me mbrojtjen e jetës së pushuesve gjatë kohës që ata janë në plazhe. Unë personalisht nuk kam qenë aq mirë i informuar, don lidhur me këtë pjesë të kuadrit ligjor, u desh ky emision që dhe unë të mësoja diçka. Por ka një vendim të Këshillit të Ministrave i cili është goxha i detajuar sa i përket, le të themi, sigurisë publike në plazhe, duke filluar që nga rëra deri në det, që nga mjetet detare që përdoren personat që ndërmarrin veprimtari nga më të ndryshmet, qoftë edhe argëtuese, qoftë edhe le të themi të garantimit të sigurisë. Edhe është një vendim goxha i gjatë që ngarkon me detyra nga më të ndryshmet 10 institucione publike, qoftë edhe subjektet private që i hyn, le të themi, aktivitetit të turizmit ose të ndërtimit të një stacioni plazhi, siç quhet ligjërisht termi. Është i mjaftueshëm kuadri ligjor, është i plot, ta ndajmë, le të themi, ligjin nga zbatimi i ligjit. Ligji është i plot, është i, le të themi që në rast se ne kemi një ligj dhe ai ligj, edhe pse ka të meta në përbërje, ka problematika që cilat ne edhe mund të diskutojmë. Pa tjetër. Unë e njoh mjaft mirë sepse ai është objekti i punës. Dhe nga ana profesionale jemi, të cilën dhe nga ana profesionale jam jurist, po është objekti i punës mbi të cilën ne operojmë si federatë. Një pjesë tonë, ndërsa ligji për sportin është pjesa tjetër ku operojmë në aktivitetet sportive. Dhe këto aktivitete sportive i bëjmë në mbështetje të kësaj dukurie. Në qoftë se më lejoni të bëj një historik të shkurtër që t'ju ajërnoj me saktësi mbi formimin, për shtatjen e ligjit dhe mënyrën se si ka ardhur ai në Shqipëri. Në marrëveshjen e stabilizimit asocimit në mesin e viteve 2000, Komiteti Evropian i dha Shqipërisë detyrë që të bëjë një parafrim të legjislacionit dhe ndër ligjet e propozuara për të bërë pjesë e legjislacionit shqiptar ishte edhe ai grup ligjesh i cili normonte pjesën ku përcaktoi qartë objekti mbi të cilin ushtronin veprimtarit subjektet që merrnin në përdorim një stacion plazhi. Çfarë do të quhet një stacion plazhi etj etj me radhë. Në 2012 u bë vendimi i parë i Këshillit të Ministrave. Më vonë ai u riformatua në 2016. Në vijë të përgjithshme, vendimi i Këshillit të Ministrave ka pasur një qëllim të mirë, ku ka kërkuar që të zbatohet siguria në plazhe si një nga pikat, kushtet, kriteret që një subjekt duhet kishte për të marrë përdorim një stacion plazhi. Për shembull, në rast se ti dëshiron që të përfitosh nga të mirat e natyrës në cilën po operon, po operon për të fituar, për të marrë të mira materiale apo benefite nga çdo lloj, duhet garantosh dhomash veshje, dushe, shezlone, ngrënje, tjere tjere, ndër të tjera duhet garantosh dhe sigurin për ata pushues që do të la në plash. Dhe thot që duhet kesh një këtë punësuar. Të më falësh, pra, le të themi, kur një subjekt privat
Në rastin konkret merr një licencë dhe merr një sipërfaqe X të breakdate-it me qira për të bërë një plazh privat, se kshu jemi mësuar ta quajmë. Krahas faktikisht via e breakdate-it është publike, po, pra mund të kaloj kushdo, mund të lahet kushdo etj. Por ai që ka që ushtron veprimtarinë stacionin e plazhit si subjekt privat, si subjekt privat. Në shezllonat që ka. Sepse ne jemi mësuar të le të themi ta përcaktojmë përgjegjësinë atij subjekti privat tek pastërtia ose tek pastërtia është një nga kushtet shumë të rëndësishme, pa ama gjithmonë harrojmë që qenka e përfshir edhe siguria. Që mos largohemi nga ligji. Jo, absolutisht. Se do të dalë edhe aty ka një mungesë shumë të theksuar të perceptimit në shoqëri, në grupet e interesit, tek bizneset, madje edhe tek institucionet shtetërore sa i përket rëndësisë që ka roli vrojtuesit plazhit në aktivitetin turistik në stacionet e plazhit në Shqipëri. VKM 369, datë 18.5. mos gaboj 2016, është vendimi i Këshillit Ministrave që normon, i referuar nga Ligji për Turizmin, gjithmonë, që normon marrëdhëniet midis institucioneve lokale, vendore, pra qeverisjeve vendore, përgjegjëse për administrimin e vijës bregdetare, së bashku me agjensinë e bregdetit, kombëtare të bregdetit, marrëdhënie midis këtyre institucioneve dhe subjekteve që marrin në përdorim një stacion plazhi. A ka të meta ligji? Ka të meta. Por unë mendoj që dëshira e mirë që duhet kenë jo vetëm institucionet shtetërore, por edhe bizneset, duhet të çojë në zgjidhjen e një problemi në mënyrë sa më praktike. Nuk mendoj që do dalin në një institucion shtetëror dhe do të gjobisi në një stacion plazhi pse nuk ka kull. Pse e them këtë? Kulla e vrojtimit përcaktohet që të jetë minimalisht 3 metra e lartë. Ato janë vendosur nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit në një distancë relativisht të largët, që do të thoja është mbas çadrave. Aty lartësia mbi nivelin e detit. Mos i vend, le të themi. Pikërisht mos i zej vend bizneseve. Aty lartësia mbi nivelin e detit është paktën 1,20 m, 1,5 m. Shtoj edhe 3 metra të kullës, bën 4,5 m. Shtoj edhe po llogarisim 1,80 m, bën mbi 6 metra. Në nëse kemi ka njerëj që ka parë dallg 6 metra në bregdetin Adriatik apo jon janë, kjo është një çmenduri. Ai që është atje lart duhet zbresi, mund të rrezikojë të aksidentohet sepse ajo është mjaft i lartë. Gjatkohës që përshkon çadrat mund të aksidentojë fëmijë, të moshuar, femra apo persona të tjerë. Mund të aksidentohet vet. Aty ka çadra, nuk ka pamje, nuk mund të shikojë, e humbet nga kontrolli atë që po mbytet. Kohë fizike i duhet për të arritur në vijën më të afër detare, sepse ai nuk mund të notoj diagonalisht, po do të shkoj me vrapë për balë ti dhe do të notoj në mënyrë teknike, duhet zbatoj ato teknikat e shpëtimit në ujë për ta nxjerrë nga ujë për ta rikuperu. Pra, është teknikisht diçka shumë e gabuar. Megjithatë, unë kam bindjen e plotë e thellë dhe do të kemi edhe një takim shumë shpejt me zëvendës ministrin e turizmit mbi këtë çështje, i cili është dhe kryetari task force-s që po ngrihet për të kontrolluar sigurinë në plazhe. Do të ketë një sensibilizim masiv nga institucionet shtetërore që mos të vëmë pika mbi i aty ku ka gërma të tjera, por t'i vendosin aty ku duhet. Në VKM thuhet gjithashtu që duhet ketë një rreth shpëtimi. Rreth shpëtimit përcaktohet me diametër 30 cm. Për gjithë ata që ja kanë idenë hapësirës, 30 cm janë një gabardare, do të thënë. Një gjë që nuk mund të futet as kofsha e një triturit, e jo më të hedhësh, t'ja hedhësh dikujt për të shpëtuar. Normat mesatare europiane janë 65 cm, janë mbi dy fishin e asaj. Thot që një kull vrojtimi duhet jetë në çdo 200 deri në 250 metra. Po, është shumë. Lejonit ju them që jo, nuk është shumë afër. Është jashtëzakonisht shumë larg. Shumë larg. 250 metra janë dy fusha e gjysmë të futbollit. Po. Nëse keni qenë ndonjëherë në stadium, merreni veten, imagjinoni dy fusha e gjysmë futbolli, vëreni në qendër të kësaj hapësire dhe përpiquni që në plazhin e Golemit apo të Ndursit të ruani njerëzit që futen në. Jo një person, merrni 6 njerëz në të njëjtën pikë. Përpiquni që është e pamundur. Normat evropiane kanë maksimalisht deri në 80 metra. Jo më tepër. Maksimalisht deri në 80 metra. Tani që ne ti bëjmë gjërat që ti fillojmë pak nga pak. Mos shpenzojmë lek për të bler kulla vrojtimi, për megafon, për dylbi, për varka shpëtimi e qatë të themun.
mundohemi që të fillojmë të ngrem themelet e kësaj shtëpie të bukur që duam të kemi për turizmin shqiptar. Le të ngrem njëherë këto themele. Po le të vendosim dhe një çati sipër që mos na lagë shiu. Pastaj mendojmë që të bëjmë disa mure rreth e përqark dhe një derë që mos na futet kush brenda. Pse e them këtë? I rëndësishëm, kulla nuk shkon të shpëtojë njerin. Kulla nuk ngrihet dhe të shkojë për të shpëtuar dikë. Ajo është si një ambulancë pa mjek, si një guzhinë pa guzhinier. Tjerë mund të marrë shembuj pafund për të paralelizuar në mënyrë figurative rëndësinë që ka njeriu në këtë mes, pra vërtetuesi i plazhit. Tjetër, ajo lartësi është e panevojshme. Nuk kanë biznese pse shpenzojnë shumë amaramëndse për të ngrit kulla nga 3 metra, apo qoftë edhe agjencia bregdetit, kombëtare bregdetit të shpenzojë para për të ngrit to kulla në të gjithë vijën bregdetare të Republikës së Shqipërisë. Por ti shpenzoj këto para për të trajnuar njerëz profesionalisht të aftë për të shpëtuar jetën në ujë dhe për të dhënë ndihmën e parë mjekësore. Është edhe çështja imazhin e kulla duken me sy dhe të krijojnë ndonjë. Ti paisi nuk mendoj që është fikse çështja imazhi. Mendoj që mund të jetë çështje tjetër, imazhi jo. Imazhi jo. Pa dash të vëgishtin askund sepse nuk di në një fakt. Pasi do ta kisha tieni të bindur që do ta kisha denoncuar publikisht tu te emisioni juaj, më duket nonsense. Është njeriu ai që e bën punën, profesionisti më sakt, ai që e bën punën në mënyrë profesionale, i cili duhet të ketë disa mjete esenciale. Do të nënvizoja që më të rëndësishmet janë Baywatch-i ose mjeti shpëtimit, mjeti pluskues i shpëtimit, mbase një litar me çikrik në breg të detit që nuk ka asnjë kosto, mund të bëhet në mënyrë artizanale nga kushdo stacion plazhi, dhe mbi të gjitha një kuti e ndihmës parë mjekësore. Në rast se një vrojtues nuk ka një kuti të ndihmës parë mjekësore dhe një mjet shpëtimi pluskues, atëherë ai është si një ushtar që shkon pa armë në luftë. Pra do ta ketë shumë të vështirë që ta realizojë detyrën e vet, ama jo të pamundur, sepse prandaj quhet vrojtues plazhi, që ai të jetë gjithmonë avangard, pararoj dhe të mundohet të përpiqet që ti parandaloj këto raste. Pra të jetë parandalusi i rasteve. Dhe ai nuk kujdeset vetëm për detin, por kujdeset dhe për pjesën e plazhit. Ashtu sikurse të gjithë këta njerëz që ne pretendojmë që të trajnohen, do të bëhen një vlerë shtuar për shoqërinë shqiptare, pasi në gjithë botën quhen first responders, mund të marrin pjesë në menaxhimin e fatkeqësive natyrore, etj. Janë barazë me zjarfikset, me policinë, etj. Ju ngacmoj në diçka. Siguria, le të themi, e plazheve është një, kam përshtypjen, një term goxha i gjerë që fillon ndoshta, mund të jemi gabuar me kullën e vërtetimit dhe me personin e ngarkuar, po shtrihet në det me masa paraprake. Kam përshtypjen përcaktimin e hapësirave detare ku është e sigurt të notohet dhe ku nuk është e sigurt të notohet. Nuk ishe informuar, po që e ke shumë i mirë informuar sa i përket. Ndoshta nuk do të hy detajeve që i dini ju se pastaj. Jo, je mjaft i mirë informuar. Aq sa di un, për herë të fundit kur un kam parë një bov në det që sinjalizon që deri këtu shkohet me not, un kam qenë fëmijë para viteve 90. Mas viteve 90, bovat nuk ekzistonin më, le pastaj flamuje, kur di unë kordone sigurie, këtu është thellësia 3 metra, atje është 5 metra, atje me radhë. Të gjitha këto kanë përshtypjen që hynë dhe janë komponent të asaj që formohet pastaj ajo piramida e sigurisë në plazh. Askush nuk i zbaton. Më ndimove shumë. Nuk e di, jo, nuk të ndimova, të du... Më ndimove shumë me këtë pyetje që më bëre, sepse ndonjëherë unë edhe duke përpjekur që të vëtheksin ato gjërat kryesore. Se nuk është puna të shkojmë të shpëtojmë edhe që po mbytet. Mund të hësh shumë detaje bashkë, të cilat kur i thur ngrenë në vërtet një gjë të rëndësishme, një çështje të rëndësishme për sigurinë plazhe. Në vendimin e shitë ministrave ka të përcaktuar qartë që duhet afishohen rregullat e harta, duhet të vizohet me sinjalistik ujore dhe toksore. Mbi këto rregulla duhet vendoset flamuri, të respektohet, të shpjegohet ngjyrimi i flamurit, kur duhet lahen e tjerë. Ka përshtypjen që këto janë edhe standarde ndërkombëtare që pikërisht. Dhe të gjitha këto, përveç se i mëson në kursin e formimit profesional një vërtetues plazhi, ka edhe për detyrë të zbatojë. Që do të thotë, ai duhet të shënjojë me bova. Pa i ditur nuk ka.
Ai duhet të shënjoj me bova plus kuse territorin e zonës së notuzve. Bova me ngjyrë të bardhë do të sinjalizojë lartësi 1.6 metra, që quhet thellësi e sigurisë. Sigurisht. Të gjithë pushuesit e huaj, jam i sigurt që shqiptarët nuk e dinë, por të gjithë pushuesit e huaj, në momentin e parë që do të shikojnë një bov me ngjyrë të bardhë, do të kuptojnë që deri aty Ka mund të një prekin këmbët sepse është 1.6 metra. Më tej nuk duhet të shkojnë sepse është thellë. Në rast se vrojtuesi i plazhit do të ngrë flamurin e kuq, të gjithë do ta respektojnë këtë vendim dhe nuk do të futen në det. Në rast se do të futen, ai do të sinjalizojë më njëherë autoritetet sepse nuk mund të konfliktohet fizikisht apo. Absolutisht. Ai ka për detyrë të shpëtojë jetën, të informojë, të edukojë, të veprojë, të sinjalizojë, po jo vetëm kaq, jo vetëm kaq. Ai ka për detyrë të sinjalizojë një ndotje në inspektoratin e mjedisit. Ai ka për detyrë të sinjalizoj çfarë do lloj gjëje e cila shkon ndesh me veprimtarinë e stacionit plazhit. Duhet të këshillojë dhe të ndalojë njerëzit e pirë mos futen në det, zbatimin e rregullave të harta e tjerë e tjerë. Mbi të gjitha, në dua të nënvizoj që një vrejtues plazhi, profesionist, pra cili ka mbaruar një kurs të formimit profesional, është jo vetëm një regulator i mirë i sigurisë në stacionin e plazhit, po është dhe një regulator mjaft i mirë i marrëdhënieve që subjekti i cili ka përdorim stacionin e plazhit ka me instancat shtetërore. Sepse një nga pikat që ai mëson gjatë këtij kursi është baza ligjore. Nuk ka një profesionist i cili nuk di objektin e punës mbi të cilin vepron, pra ligjin që i normon atij objektin e punës. Ku e ka limitin, le të themi, ku e ka? Në asnjë vend. Çfarë, kush janë detyrimet e tij, nga çfarë mban përgjegjësi ligjore, çfarë duhet bëj, çfarë s'duhet bëj, deri ku e ka ai cakun për të shkuar etj etj. Dhe pikërisht në këtë pjesë ai mund të ndihmojë shumë subjekte, duke i treguar se si duhet jetë ligji për vendosjen e çadrave. Jam i bindur që të gjitha subjektet private nuk ja kanë ide. Nuk e kanë marrë mundimin ta lexojnë njëherë. Sepse në Shqipëri dihet si funksionojnë gjërat. Ai mund të shpëtojë nga gjobitjet. Më falni, mund të kujdeset që ata të kenë një performancë sa më të mirë ligjore. Të kujdeset që me pak lek ata të bëjnë një sinjalistik, sepse nuk kushton asgjë të marrësh një tabelë drase, ta lyesh me bojë të bardhë dhe të shënosh me dorë në shqip dhe në anglisht ato 10 rregullata. Pra, mund të ndihmojnë në sistemimin e plazhit, vërtuesit e plazhit jashtë, po ja u them edhe këtë, nuk është se merren vetëm me vërtimin e plazhit. Ata çohen në mëngjes, sistemojnë rërën, kujdesen që ata që të cilët e pastrojnë ta bëjnë të themë punë, sepse ai mund të hasi vështirësim punë, mund të çajë njerëz nga mbetjet e qelçit e tjerë e tjerë, të cilat i krijojnë probleme. Bën akomodimin e njerëzve nëpër çadra, mbase u merr edhe paratë atyre, pra e zhvillon edhe këtë. Sepse kjo është mjaft e rëndësishme që ai të hyjë në kontakt me pushuesit që frekuentojnë. Do të thotë të krijohet një marrëdhënie. Pra duhet krijohet një marrëdhënie mjaft njerëzore, mirëbesimi njerëzore midis ti dhe ata që e frekuentojnë plazhin etj etj. Dhe më pas të mësoj kush dinot me anë të vërtetimit që ai bën, dhe ata njerëz apo të fash, atë shtres njerëzish, të cilët ai gjikon që janë më problematike, ti ket më në kujdes. Pra një vrojtues i mirë, me pak eksperiencë, me njohuri të mira etj etj, mund që të ta thjeshtëzoj punën e tij, por mbi të gjitha ti bëj një nder shumë të madh stacionit plazhit. Të gjitha bizneset, edhe këtë dua të them. Jo, patjetër. Të gjitha bizneset që kanë të punësuar një vrojtues plazhi, dhe mbesoni që çdo gjë të paguajë një djalë që rregullon çadrat atje. Zyrtarisht e bën atë punë, po. Pastaj rregullon çadrat atje dhe që ditë notoj shumë mirë. Le ta sjellin ta trajnojnë atë. Dhe të jenë të bindur që në rast se ata ofrojnë dhe sigurinë si kusht, veç kushteve të tjera, apo vetëm sigurinë dhe lënë në një kusht tjetër pa plotësuar, të jeni të sigurt që do kenë më tepër pushues. Do fillojnë të ndryshojnë gjërat. Po të kenë një kamarier më tepër që pastrimi të jetë në një performancë më të lartë gjatë pijeve, etj. Le të themi, për sa ju shtjelluat, unë një gjë e kuptova shumë mirë. Infrastruktura është e rëndësishme, por ndoshta edhe më shumë se sa infrastruktura e rëndësishme është personi, njeriu që bën punën. Patjetër. Në këtë këndvështrim, ka një institucion ose le të themi
ndoshta jo institucion, por një organizëm, një, nuk e di, Juve, Federata, që merrni përsipër trajnimin ndoshta, licencimin ndoshta, pajisjen me një certifikat, le të themi që vërteton që ky person din 1 2 3 gjëra. Si është rregulluar kjo? Ka mangësi në këtë drejtim, pse ndoshta ka edhe mangësi për disa gjërat kanë shkuar në këtë drejtë që kanë shkuar. Patjetër. Fakti që më lejon të them që kursi i formimit profesional ka një kosto. Patjetër. Pse e them këtë që ka një kosto? Them që ka një kosto sepse Mirfield quhet një kurs i formimit profesional. Rëndom në Shqipëri ka edhe shoqata të tjera që ofrojnë trajnime 3 ditore, 5 ditore për të nxjerrë profesionist. Nuk janë profesionist. Sepse një profesionist duhet të mësoj bazën ligjore mbi të cilën vepron. Por ai sa mund të bësh ti jurist për 3 ditë ndoshta apo dikush tjetër gazetar për 3 ditë. Mbase që të bësh vrejtues plazhi duhet çik më pak, po duhen disa ditë. Po duhen disa ditë. Disa ditë të mira për ta mësuar si profesion. Duhet të ketë një sistem për zgjedhje, sepse ne nuk mësojmë notin. Ata që vinë duhet të dinë not mjaft mirë. Aty bëhen rreth 100 e sa orë mësimi, të cilat shtjellohen pastaj në më shumë orë fizike, kryesisht në praktik, sepse ka praktik dhe teori. Po mbi të gjitha, ai që do të jetë një profesionist i mirë duhet të di bazën ligjore mbi të cilën operon. Kjo është e para. E dyta, ai duhet të di mirë të performojë fizikisht të gjitha teknikat e hyrjes në detë, të notimit, të rikuperimit, të dy luftimit në ujë, që është mjaft i rëndësishëm, sepse i mbyturit të mbyt, e kemi thënë këto, të përdorimit të mjeteve të shpëtimit, të rimorkimit nga ujë drejt tokës, të matjes së shenjave të jetës, të komunikimit me viktimën, të kryerjes së telefonatës së urgjencës, e cila ka një orë mësimi më vete për të shpjeguar në mënyrë sa më të saktë, precize dhe sa më të shkurtër, se ku ndodhet, pra të ndihmoj, të japi të dhëna të vlefshme ndihmës së specializuar. Pse? Vrejtuesi i plazhit jep ndihmën e parë mjekësore, e cila më lejoni ta them është 25 orë mësimi. Aty trajtohet anatomia aparatit lëvizor mbështetës, disa nocione kryesore për frakturat, lezionet, ndrydhjet e tjerë e tjerë, trajtohen patologjitë ndryshme të si sinkope, gjendja e fiktit, goditja nga dielli, pickimi nga peshë helmues, nga kandila, nga insektet cilat mu shkaktojnë reakcion, njerëzve që janë alergjik ndaj tyre, helmimi ndaj ushqimit, e tjerë e tjerë, pra marrin disa njohuri mjaft praktike, që ju mbase do të gjykoni të gjëra, të zgjeruar, po janë mjaft praktike në ushtrimin e ditë për ditëshëm të detyrës të tyre. Po mbi të gjitha ato mësojnë mbi hidrometeorologjinë, të cilën njohuri mbi hidrometeorologjinë, të cilat mund t'i vijnë në përdorim gjatë ushtrimit të detyrës. Ato mësojnë mbi dallgët, mësojnë mbi valët, mësojnë mbi fraksionet valore, si të masin thellësinë e vendit ku është ai vetëm duke dalluar valët që kalojnë. Ata masin din të dallojnë rrymat nënujore, të dalin prej tyre, të dallojnë gropat që formohen nga lëvizjet erozive për shkak të rrymave. Për shembull, të gjithë dimë që dursi ka një breg të parë dhe një breg të dytë, po askush nuk e di pse formohet ky dhe çfarë rryma shka në rast se ne zhytemi në atë pjesë, sepse aty ka rryma nënujore. Po ta keni vënë në re, në vendet, në momentet kur fryn më shumë erë, në rast se i zbret kavilet, poshtë ndjen që ka një rrymë paralele me bregun. Kush ka qenë çik i vëmendshëm e kupton këtë gjë. Pra, ai bën një kurs formimi profesional që jo vetëm mos ta mbytet vetë, pra të jetë i aftë të shpëtoj vetveten, po të jetë i aftë të shpëtoj edhe tjetrin. Dhe ne kemi marrë masa që në çdo qytet Shqipëris të kemi një qendër formimi profesional për vrejtues plazhi. Kur them në çdo qytet Shqipëris, ne nuk e kemi një të tillë në Dibër, por kemi në qytetet bregdetare, duke filluar që nga Shkodra e deri në Pogradec, përfshirë Sarandë, Himar, Vlorë, Fierë, Rogozhinë, Kavajë, Durrës, Shëngjinë, edhe Shkodrë. E them këtë pse. Të gjitha ata që duhen të bëhen vrejtues plazhi, të kem parasysh që është një punë shumë e bukur. Do të thoja që janë herojt modern, së bashku me Zjarfiksit, së bashku me
me ata njerëz që kontribojnë, qoftë edhe për të marrë një pagë në mënyrë vetmohuse për të kryer një punë, sepse ai rrezikon shumë. Mbase mund të paraqitet një rast gjatë gjithë sezonit, pa i rast do të jetë mund të jetë fatal. Për të. Gjendi, ju e barazuat dhe normalisht jam mëse dakord. E barazuat punën e vërejtuesit të plazhit e një njeriu i cili le të themi ruan tjetrin kur tjetri pushon për qejf të vetin me punën e zjarfiksit. Por ka një ndryshim thelbësor kam përshtypjen. Zjarfiksit janë le të themi persona të cilët shteti i paguan me pagë. Ndërkohë që vërejtuesit e plazhit kanë një marrëdhënie tjetër në këtë mes. Ju në eksperiencën tuaj cila do të ishte forma më e mirë për të rregulluar këtë lloj, sepse duam apo s'duam ne, nëse nuk ndërtohet një marrëdhënie financiare midis njerëz palë dhe palës tjetër, nuk ka as përgjegjësi në këtë mes. Është shumë po, do ta neglizhojnë detyrën. Po, don... ekziston një shprehje vjetër, të cilën unë e përdor shpesh. Nëse më paguan siç do ti, unë punoj siç dua unë. Nëse më paguan siç dua unë, unë punoj siç do ti. Dhe e kjo është shumë si, drejt. Si ndërtohet në eksperiencën tuaj ose si do të ishte mënyra më e mirë për ta ndërtuar të paktën? Don... Ne kemi bërë një propozim zyrtar Ministrisë Financave, ku vërejtuesi plazhit në radh të parë të përfshihet në listën e profesioneve me kategori të përcaktuar pagë. Nuk kemi marrë një përgjigje konkrete, megjithëse po vazhdojmë të lobojmë lidhur me këtë çështje. Kemi sinjale pozitive, por ende nuk kanë shkuar bisedimet në atë pikë ku ne të marrim parasysh një kemi hartuar së bashku me Agjencinë Kombëtare të Turizmit një draft projekt mbi VKM-n e re që pritet të miratohet dhe sot është shpërndar për DNI grupeve të interesit. Okay. Për shqyrtim, për propozime të tjera grupeve të interesit derisa të marrë formën përfundimtare. Mund zgjerohet përfshihet më tepër element. Jam i bindur që në shtator edhe me dëshirën e mirë që ka shprehur kryeministri Rama do të kalojë. Jam i bindur që të paktën për sezonin që vjen ne të jemi të gatshëm në një sens më profesional për të ushtruar detyrën, sepse ligji është ai që normon aktivitetin dhe ai që e sjell në vete. Po mos kishim ligje, nuk do kishim shtet. Ka efekt detyrues sigurisht. Ka efekt rregullator në radhë parë. Pra rregullon marrëdhëniet midis palëve etj etj. Dhe në të duam të përfshijmë dhe vërejtuesin e plazhit pikë parë, por dhe me një pagë të përcaktuar. Ne kemi menduar që mos ketë një pagë të egzageruar, po asnjë pagë të vogël, sepse po rrezikon jetën. Dhe mbi të gjitha, të ketë disa detyrime dhe detyra për të kryer. Ai duhet të jetë gjatë gjithë kohës në që stacioni është i hapur në detyrë, duhet të ketë detyrë të njoftojë institucionin përkatëse për çfarëdo lloj kundravajtje administrative apo penale qoftë që ndodh në stacionin e plazhit gjatë kohës kur ai ushtron detyrën. Ai duhet të ketë detyra të ndryshme nga më të ndryshmet. Pra, kemi menduar që ti mirë përcaktohet objekti punës, ku ai ta di se për çfarë mban përgjegjësi dhe për çfarë nuk mban përgjegjësi. Dhe edhe stacioni plazhit të di më mirë se çfarë detyrimesh ka, mos të thotë që jo po kulla është çik më majtas ta vëri ky biznesi tjetër se kena çdo 200 metra dhe unë nuk ka gjysmë këmbë ke mu tre janë ke ai etj pra të dinë që të gjithë se çfarë kanë për detyrë ligjore, se si ta zbatojmë atë të ne aktualisht ne po zhvillojmë sensibilizime për të punësuar vërejtues plazhi. Më besoni që ka një vështirësi perceptimi lidhur me këtë dukuri të jashtëzakonshme. Është një luftë shumë e vështirë. Ata që po na shohin në ekran dhe që janë për në stacionin plazhi e dinë që dikush nga Federata Shqiptare ka shkuar me një fletushk në dorë dhe u ka kërkuar 5 minuta kohë për t'i shpjeguar mbi rolin, detyrimin ligjor dhe rolin e rëndësishëm që ka vërejtuesi plazhit. Dhe jam i bindur që ata në base edhe janë nxehur me këtë fenomen apo me këtë dukuri. Po duhet të përfitoj nga ky emision që është kaq i ndjekur në një qytet kaq të rëndësishëm që duhet të jetë pararoj për çështjen e sigurisë si Durrësi, që të punson një vërejtues plazhi. Sepse mbase sot nuk ja kuptoni rëndësinë. Dhe për këtë mund të flisni me plazhet në të cilat kanë ndodhur fatkeqësi, me stacionet e plazhit në të cilat kanë ndodhur fatkeqësi. Por
jepni një garanci, një siguresë vetvetes tuaj për të qenë në rregull në rast se ndodh çfarë do lloj gjëje. Dhe mbi të gjitha i shtoni një standard stacionit plazhit dhe turizmit të cilin merrni përsipër të përfaqësoni në pritje të drejtë për drejtë me ata që si, vizitojnë. Si e shihni? Don, unë nuk pretendoj që gjërat që kanë vaj. Ndoshta do duhet të ca kohë që gjërat. Pavarësisht nuk vjen as kënaqësi se. Por para disa viteve kur flisnim për rojet e plazhit ose për vërtuesit e plazhit ose për Baywatch-et, flisim tym. Ka një 2 vjet që çoku shohim në kull të paktën ke plazhi i madh Durrës. Janë ja 3, gjithsej mos qofsh e gabim. Të paktën vjet kanë qenë ja 3. Pra nuk po them që gjërat kanë shkuar aty ku duhet, por diçka është vënë lëvizje. Ju si e shihni panoramën e gjithë bregdetit ton? Don që ka vend për përmirësime, patjetër që ka. Unë nuk e di a ka filluar me një vend, le të themi, se mund të ketë vende ku s'e kanë idenë fare që, por ka filluar të lëviz në gjë, don ka filluar të ndjehet, le të themi, sadopak. Më lejoni të falenderoj dhe të cilësoj këtu si dy qytetet kryesore që ne nuk e kishim menduar kur që do kishin këtë qasje gjatë këti fenomeni, këtë perceptim për sigurin, Saranda dhe Shkodra, Velipoja, po dhe Shkodra brënda për pishinat. Për pishinat. Që ose mbani mend para 3 ditësh a 4 ditësh një vajzë vogël u mbyt në një pishinë në një hotel në Golem. Po. Ti jeni të sigurt që sigurt kishte pas vërtetues plazhi e pishinë. Ajo vajzë do kishte shpëtuar, edhe sikur ta kishin kapur me vonesë. Sepse fëmijët janë më të lehtë për të rikthyer në jetë dhe janë më elastik sa i përket le të themi ndërhyrjeve. Ndërhyrjeve që mund të bëhen. Prandaj, ato që kanë stacione plazhi duhet ta kuptojnë që nuk bëhet shaka me jetën. Dhe siguria e jetës është shumë e rëndësishme. Saranda dhe Shkodra janë dy qytetet e para të cilat kanë filluar kurset dhe kanë pranuar që të trajnojnë stafin e tyre, ta kenë të përgatitur dhe mbi të gjitha në numër janë më të mëdhenj se sa qytete që kanë rreth 300 stacione plazhi siç është Durrësi për shembull, ku kursu paraqiten vetëm 3 vet. Dhe ishte diçka mjaft e papritur për keq apo stacione apo stacione apo biznese që thonë i kemi rregulluar ato gjëra ne, për shembull edhe po të vi në dikush nuk na vë gjobë. Me keqardhje i them që kjo nuk është punë gjobe, as punë njofjesh, as punë precedenti që s'ka ndodhur më përpara. Unë uroj më të mirë dhe uroj që kur mos ndodh, po në rast se do ndodh, do tjetë një minus shumë i madh për atë që ushtronë veprimtari stacionin e plazhit, një minus shumë i madh për turizmin shqiptar, dhe këtë ja drejtoj institucioneve vendore që kanë detyrë të drejt për drejt ta monitorojnë dhe ta kontrollojnë, po mbi të gjitha do të japë një imazh shumë të keq për turizmin, për Shqipërinë si vend turistik në zhvillim. Dhe këtë ja drejtoj Ministrisë Turizmit, Mjedisit e Turizmit, me anë të agjensisë kombëtare të bregdetit apo agjensisë kombëtare të turizmit, që duhet bëjnë më tepër sa i përket sensibilizimit, masivizimit, sqarimit dhe përhapjes së rëndësisë që ka vërtetuesi i plazhit në çështjen e sigurisë në stacionet e plazhit. Unë gjithmonë besoj në 90% të rasteve tregu është një rregullator shumë i mirë i pjesës më të madhe të gjërave. Ne kemi eksperiencën e hoteleve. Ne dim që kur një hotel është me 3 yje, marrim rastin hipotetik, pra marrim rastin që yjet janë të mirëqena, mos marrim rastin. Po, okay, e kuptova. Pra, kur një hotel është me 3 yje, ne dim që ka 5, le të themi, shërbime brenda, ndërkohë që kur një hotel tjetër është me 5 yje, ka 10 shërbime brenda. Mos është koha që tregu të rregulloj stacionet e plazhit duke fut ndoshta edhe një komponent që është siguria dhe duke e shpallë këtë që shiko, filan plazh është më i sigurt se ky plazh i tjetër. Ne kemi menduar dhe mirë hartë digjitale. Do thuash ti që ka shumë turista vijnë këtu ke ne jo vijnë mjaft turist, vijnë mjaft turist, mbeso mu. Dhe do të un
Nuk kam asnjë merak, mund të t'i them edhe me emra konkret biznesesh, se në shumë prej tyre kam qenë dhe vetë personalisht dhe kam diskutuar me miq të mi, i përshëndes, por në këtë çështje ne nuk pajtohemi. Nuk pajtohemi, mund t'i bëhet publik dhe nuk më vjen keq fare. Për shembull, Premium, hotel Premium, që është një nga hotelet më luksoze që ka Bregdeti Shqiptar, nuk ka sjell asnjë nga stafi i tij për ta trajnuar. Dhe nuk është ofruar që të marrin punë asnjë vërtetues të gatshëm. Marrin një rast ndërkohë që një hotel tjetër që unë nuk kam njohje, në njohje Prestige Resort ka sjell 5 veta për të trajnuar. Pra aq shumë e percepton dikush se sa e rëndësishme është siguria dhe aq pak ose se percepton fare. E percepton pjesën e biznesit vet, ndoshta në pjesën e totalit të qëndimit. Që... Unë këtë gjë e kam parë vet në shkëmbin e Kavajës, ishin dy biznese. Një biznes që perceptonte shumë mirë sigurinë, por që nuk kishte kullë vërtetimi, dhe një biznes tjetër që kishte kullë vërtetimi. Kishte ra për pjesë kullë, ndoshta. Dihet që në Durrës masivisht ka filluar të frekuentohet turizmi i huaj, sidomos nga polakët. Të dy përfitonin nga njëri tjetri. Personi që kishte kullën kishte vendosur aty me një bluzë të kuqe lifeguard, një person që nuk dinte mbas as notonte. Dhe të gjithë turistët e hoteleve përreth mblidheshin tek plazhi i këtij stacioni, sepse shtronin dhe peshqirët shkonin deri në det, nuk kaloheshe dot në këmbë aty, për shkak se mund të lënin fëmijët, nga që ishin të sigurt që dhe këta ngjit më thoshin mua që ky bën xhirën të katër fishin ton vetëm nga fakti që këta i rrin në stacionin e plazhit, në bar edhe në restorant. Ndërkohë që këta tjerët, ato shezlonet që i kishin të prenotuar me dhomat që kishin ardhur, mund t'i shisnin për zbyty dhe tyre të tjerëve që u vinin. Nga kjo e mirë tha përfitojmë të dyja palët. Siguria do jetë është një standard shërbimi, është një standard. Një njeri që pretendon të marrë një makinë, në rast se i ka lekët për ta marrë atë makinë, do synoj. Besoni mua që do synoj të marrë një makinë të sigurt, edhe të shpejt, edhe të sigurt, edhe cilësore, edhe të bukur, po mbi të gjitha të sigurt. Në qoftë se ka kamion e prishur apo sistem në drejtimit të prishur, nuk do ta marrë. Do marrë një më pak lekë, ama që i ka të sakta këto gjëra dhe që është i bindur që mund të eci larg me të. Kështu që ai është një standard që i shtohet turizmit shqiptar dhe mbi të gjitha në mënyrë të prekshme do ta ndjejnë ata që performojnë këtë standard. Turistët kur vinë në vendin ton, kudo ku vinë, në plazh paguajnë. Patjetër. Përkundrejt asaj pagese, a ka turisti detyrimin që edhe të shpëtohet kur rrezikohet nga mbytja? Me sa duket, këta njerëz që u marrin para të këtyre turistëve nuk e gjykojnë të tillë. Dhe është për ta keq, sepse kur shkon jashtë, nuk ka rëndësi ai shqiptar, pakistanez, kinez apo turk apo grek apo italian. Aty ke gjithmonë dikë që mbase edhe nuk e shef, por që është i gatshëm të ndërhy dhe të shpëtoj pa asgjë në këmbim. Qoftë edhe në rast se ti nuk e marr një çadër në stacionin e tij të plazhit. Vetëm thjesht i duke kaluar, un kam qenë duke notuar në Itali, ka pickuar një peshk helmues, dola nga deti, kisha probleme, aty ishte një zonë publike që nuk kishte vërtetues, rreth 100 metra më tutje, u ofru dikush tjetër. Jo, ishte një plazh që kishte dy vërtetues, edhe dikush nga ata si duket më parë dhe më erdhi direkt, më tha instruksione, çfarë duhet bëja etj. Kjo ka ndodhur vite më parë, pati shumë efekt ajo që më thanë, më mbajta në ujë të ngrohtë këmbën në një enë në ujë të ngrohtë këmbën dhe për 20 minuta u lirova, u ndjeva shumë mirë. Ato ishin peshq karakteristik të zonës dhe më ndihmoi. Sikur më kishte ndodhur një gjë tjetër, do më ndihmonin sërish. Ata nuk u mërziten që unë për shembull shkova të bëja plazh aty ku nuk pagoja dhe nuk shkova të merja një çadër atje, por në mënyrë shumë njerëzore, shumë të civilizuar, erdhën, më ndihmuan të mbushja enën me ujin, me temperaturën e duhur, më fërkuan, më thanë mos kisha merak, më siguruan për çka ke nevojë tjetër, pra një gest shumë njerëzor, shumë human. Lus Zotin që edhe Shqipëria të filloj gradualisht ta drejtoj atë drejtzën e fytyrës në pjesën e buzëve për lartë, që të ketë një turizëm të buzëqeshur, të ketë një sjellje të sigurt, të drejtë, një sjellje sa më qytetare, një turizëm sa më qytetar, sa më mund të bësh gjëra me pak lek, por me shumë dashuri.
Nuk është fillim, e thënë që të kesh një luks, që të huajt vinë këtu për të parë natyrën e mrekullueshme që kemi ne. Nuk vinë për luksin. Nuk e di sa kanë qenë. Nuk e di sa kanë qenë jashtë, un kam pas fatin të shëtis, kam qenë hotelet më të mira të botës etj etj. Besoni mua që ka luks për te imagjinatës shfrenuar të cilit do shqiptari që mendon që po ushtron një veprimtari stacion në plazhit. Shqipëria i pëlqen sepse është një vend i virgjër, ka mikpritje dhe me pak lek mund të bëjnë gjëra me dashuri të madhe dhe me pak lek mund të bëjnë gjëra të cilat i tërheqin këta turist në numër më të madh dhe më shumë, par vit për vit, më shpesh. Kur e filluam bashkë bisedën, unë thash që sezoni turistik i këtij viti po hapet. Në 90% të Bregdetit është hapet dhe zyrtarisht. Saranda mos qofshë gabim e hapi shumë herët dhe gjithë qytetet e tjera ndoqën shembullin. Si ju duket ky vit nga ajo çfarë ju merrni, le të themi, nga qoftë edhe nga puna që keni bërë, po edhe nga përgjigjja që keni ose nga reagimi që merrni nga plazhet, nga institucionet publike, nga subjektet private. Si ju duket ky vit, ndoshta duke e krahasuar me vitin e kaluar, me dy vite më përpara? Ne do kemi një rritje, le të themi, ne vërejmë progres të vazhdueshëm vit pas viti. Jo vetëm kaq, po ne po luftojmë që kjo kosto që u takon të paguaj në qoftë bizneset për trajnim, apo qoftë edhe personat vetë që dëshiron të marrin këtë si profesion, të paguhet përmes hartimit të projekteve. Rejoni të them që në qytetin Progadecit jemi shumë pranë rritjes së marrëveshje për zhvilluar një projekt të IPS, të Bashkimit Evropian, për të trajnuar mbi 30 vëzhgues, vrejtues plazhi. Ashtu po luftojmë që ta bëjmë këtë punë edhe në qytetet e tjera. Është shumë e vështirë, por ne po bëjmë pjesën tonë. Po sensibilizojmë vit për vit plazhet. Shkojmë në çdo stacion plazhi që ne mbase edhe kemi qenë dhe shohim që fletushkat tona janë prapë aty që nga viti i kaluar. Kjo punë nuk ka shkuar dëm. Ka një rritje të perceptimin dhe të sensibilizimit në këtë drejtim. Pra, po fillohet në mënyrë më të gjerë të kuptohet dhe të vlerësohet kjo si dukuri. Është pak, në kur nuk do të jemi të kënaqur me këtë, në gjithmonë do të kërkojmë që të zhvillohet aktiviteti, të rritet numri i vërtetuesve të plazhit, të rritet siguria në stacionet e plazhit, të përmirësohet turizmi shqiptar, të punsohen më shumë të rinj, sepse kemi mbi 3500 stacione plazhi. Ajo përkthehet minimalisht në 3500 të rinj që ikin nga kafet dhe punsohen në mënyrë sezonale diku. Po shtetit nga kjo punësim i derdhen shumë më tepër të ardhurat në arkën e shtetit. Dhe konkretisht, to të ardhurat që u derdhen në arkën e shtetit, mjaft mirë mund t'i përkthej në rregullime infrastrukture për t'u lehtësuar jetën këtyre stacioneve të plazhit, që të kenë një infrastrukturë më të mirë, qoftë flas dritat, infrastruktura rrugore, infrastruktura ujore, etj. etj. Pra, është një vlerë e shtuar në gjithë të mekanizëm të ekonomisë turistike që vendi jon ka nevojë të jashtëzakonshme. Kur ne flasim për, le të themi, financimin e gjithë këtij komponenti sigurie për pushuesit në plazh, kuptohet që një pjesë e mirë është edhe i takon vetë si përmarrës private ta marrë përsipër. Institucionet publike kanë detyrimin këtë mes të ofrohen, qoftë duke u bërë pjesë e një iniciative, nuk e di, don le të themi Bashkia e Durrësit, privatet, se po flasim në mënyrë konkrete, Bashkia e Durrësit nga gjithë ky bregdet që ka, nga gjithë këta turistë që vinë, nga gjithë le të themi nga taksat që mbledh nga kjo industri turistike, ka detyrimin bashkia që të ofrohet me diçka në këmbim? Po, Bashkia e Durrësit ka bërë një hap në këtë drejtim. Ajo na mundëson përdorimin e ambienteve për zhvillu kurset. Por unë jam i përshtypjes që duhet bëj shumë më tepër. Ndoshta edhe bashkitë tjera, domthonë, dhe paralelisht me Bashkinë e Durrësit, e cila edhe pse ka bërë thirrje publike lidhur me këtë fakt, do të bëjë thirrje të gjitha bashkive bregdetare që ta vënë veten në lëvizje në drejtim të këtij fenomeni. Pse? Të gjithë administrojnë plazhe publike, të gjithë kanë detyrimin në mos të për të bërë punën ashtu siç është për të bërë
ashtu siç e thot ligji. Dhe kam përshtypjen që këtu ka një ngërç shumë të madh moral. Në rast se ti si bashki, si institucion shtetëror, nuk e zbaton këtë ligj që vetë je pjesë e tij. Si mund të kesh moralin të shkosh t'ia kërkosh këtë gjë biznesit për ta zbatuar? Pra, vetë institucionet shtetërore duhet të jenë të parat, të cilat duhet t'japin shembullin e mirë. Bizneset sa më shumë yje të kenë, duhet jenë të parët që t'japin shembullin e mirë tek të tjerët. Pra, ata që janë avangard, ashtu siç përpiqemi ne të mbulojmë një pjesë të kostos së kursit, se nuk kushton kursi aq sa. Saç bën më tepër. Se kam jetë mësimore profesionale, një manikin kushton 250 euro, një manikin mësimore. Gjithë amortizime që i mbulon. Të patëm një kurs me 20 veta i do 4 manikin për përdorim. Një kuti e ndihmës parë mjekësore kushton rreth 200 mijë lekë. Të paktën duhen 5 çanta të ndihmës parë mjekësore për 20 veta. Ato do dalin gjithë jashtë përdorimit. Do hapen gjërat sterile, ilaçe, do të provojnë kremën atë në lëkurë, do fryjnë pompën ajrimit duke përdorur ditë për ditë, ajo do të amortizohet, nuk do të jetë më e përshtatshme, nuk është më sterile, etj. Do provojnë të fusin kanjulat, gypat e ajrimit në gojë, të eksperimentojnë me trupin, me manikinin në mënyrë korrekte, ta shikojnë mirë atë çantën, kutinë ndihmës parë mjekësore, çka ka brenda, ti përdorin gjithë ato, ti mësojnë si hapet, kur përdoren. Dashje pa dashje keni nevojë, pra, le të themi që me vërtetë ne kemi një tarifë prej 280.000 lekësh të vjetra për kursin. Po më besoni që me gjithë kostot e qeras dhe me gjithë pagesën e instruktorëve, që për shembull detari, instruktori që jep meteorologjin, merr më pak se 10.000 lekë në 2 orë mësimi, ose ai që jep ndihmën e parë mjekësore, pra janë më shumë vullnetar se sa ç'paguhen. Më besoni që kjo kosto, sepse ne jemi federatë sportive, nuk kemi një kompani fitim pruse që kemi dalë tashit të bëjmë kurse trajnimi për të fut para në xhepat tona. Konkretisht po e deklaroj këtu në mënyrë publike, mund ta vërtetoj në të gjitha mënyrat sepse kompania, federata jonë është regjistruar në mënyrë shumë pastër, dërgojmë, mund ta shohin shumë thjesht, unë që jam sekretar i përgjithshëm, kam mbi 2 vjet e gjysmë që punoj në mënyrë vullnetare. Ministria e Turizmit dhe Sportit për shembull nuk na ka dhënë fond për zhvillu aktivitete, edhe pse jemi pjesë e saj, edhe pse na monitoron statutin, edhe pse unë emërohem nga ministri i Arsimit. Ajo nuk ka dhënë asnjë lek fond për këtë çështje, për zhvillu aktivitete sportive në favor të sensibilizimit të kësaj dukurie, po qoftë edhe për të thritur ato të rinj që të bëjnë një sport dhe të ikin nga ato kafet që e kanë për detyrë. Dhe në këtë prizëm unë dua të bëj thirrje të gjithë njerëzve që e shikojnë veten në sektorin e turizmit, pa u futur fare në role specifike apo në detyra konkrete, që të bëjnë një hap për ta ndryshuar këtë situatë, që mos na lëmë vetëm në këtë pjesë. Sepse ne kemi ardhur me forcat tona deri këtu, po kemi nevojë për ndihmë. Edhe mbi të gjitha kemi nevojë që të gjithë të bëjnë një hap, qoftë edhe njerëzor, drejt jetës së njeriu, më shumë se sa një hap cilësor. Gjendje, ndoshta dashje pa dashje ne i afrohemi fundit, po unë do doja një e hapëm me viktimat, do të më vijë keq, po do ta mbyll me viktimat. Vitin e kaluar numri ishte 42. Unë e kuptoj që ai numër vetë nuk zbret, por çfarë do të ishte për tej punës, po ndoshta edhe një formë për të sensibilizuar, një le të themi, nuk e di si mundet ky numër të ulet, ndoshta një thirrje juaj, ndoshta një treguesi si diçka e shikose atje ku funksionon kjo strukturë sigurie, gjërat shkojnë mirë ose shkojnë më mirë. Dhe aty ku nuk funksionon, ka viktima. Atëherë në nuk e di, ka në bregdetin tonë një shembul që... Po. Që mund të merët si shembul që shikose bëhet. Po. Jep rezultat. Un, që mund tjetë edhe si shembul, le temi që mund tjetë edhe si pikë referimi, që të bëhet një thirët, shkunde dhe qka. Në Ksamil, ka disa biznese që janë shembul. Mm-hmm. Në Golem, ka biznesi që janë shëmbull, e cicova pak më parë, nuk është një prestigjë resort të shëmbull, po vizon me bova, lundruse, nuk lejon mjetet pluskuse, qoftë motorike, qoftë jo.
ka po trajnon për pishinat dhe për plazhet, vërtetus plazh ka një staf mbi 6 veta që merren vetëm me sigurinë etj etj. Si kjo ka dhe shembuj të tjerë ka në Velipoj, ka në Shëngjin, ka në Vlorë, ka në Himar, domethënë ka shembuj shumë të mirë. Por unë doja që ta ndërtoja atë thirrjen time që këtë numër viktimash ta ulim çik në mënyrë më të shkallëzuar. E para i bëj thirrje të gjithë turistëve shqiptar, sepse ata që po më dëgjojnë sot, nuk besoj që të hujet, po na shohin tani, po edhe po na pan, i bëj thirrje turistëve që të shkojnë, të përpiqen të shkojnë në stacionin e plazhit të menaxhuar nga një subjekt, qoftë publik apo qoftë privat, në mënyrë që të kontribuojnë ekonominë e atyre që i kanë këto stacione plazhi, të shtetit tyre, për të qenë më të sigurt. Nga ana tjetër, atyre subjekteve që kanë menaxhim stacionet e plazhit, ashtu sikur se u bëi thirrje turistëve që të shkojnë tek ta, u bëi thirrje që të kujdesen sa më mirë për këta turistë dhe në radhë parë t'i garantojnë sigurinë këtyre turistëve. Dhe pastaj të mendojnë për gjërat e tjera. Dhe së treti, u bëj thirrje të gjitha institucioneve shtetërore që të përpiqen ta kontrollojnë me rigorozitet zbatimin e këtij ligji. Sepse zbatimi i ligjit, qoftë edhe 10%, aq sa duhet zbatohet, do të sillte në opinionin jo vetëm tonin, por edhe të specialistëve ndërkombëtar, sepse ne jemi pjesë e Federatës Botërore të Shpëtimit të Ujit. Dhe ata në informojnë që ka një feedback të keq për Shqipërinë nga turistët, sa i përket sigurisë. Dhe na kërkojnë me ngulm që të bëjmë më tepër punë. Unë nuk e di çfarë mund të bëjmë tjetër ne, veç kësaj. I bëj thirrje të gjitha institucioneve shtetërore që qoftë edhe 10% ta zbatojnë ligjin. Do të kenë një përmirësim, do të shikojnë një përmirësim të ndjeshëm të sigurisë në stacionet e plazhit. Jo vetëm të asaj në ujë, po edhe të asaj në tokë. Do ketë një minimalizim humbjes jetës njerëzore, një për arsye të parandalimit në radhë parë, po dhe të kurimit shpejt dhe dënjes ndihmës parë mjekësore. Vërtetësi plazhit është një ndihmës në prefekti bëri një mbledhje me shumë vlerë, prefekti Durrësit Gjeri Rasin ta falenderoj. Bëri një mbledhje me shumë vlerë, ai mblodhi një task force në rang lokal për të kontrolluar çështjen. Një nga pikat kryesore ishte siguria në plazhe. Aty ndër të tjera debatova me shumë drejtues në mënyrë konstruktive, madje edhe me drejtoreshën e spitalit. Edhe vërtetësi plazhit është një njerëz që ndihmon edhe inspektoriatin e turizmit, edhe inspektoriatin e mjedisit, edhe ndihmën e parë mjekësore, ambulancën, ndihmën e shpejtë mjekësore, ambulancën. Edhe informacionin që jep spitalin. Jo, jep ndihmën e parë mjekësore, ai e mban në jetë derisa të vinë ata. Nuk e lë të vdesin. I jep një trajtim që duhet ta japi. Atyre u jep informacion të saktë që mos marrin në ortopedin në kur ka probleme kardiake, po të marrin kardiologun apo anasjelltas. Pra mund ta shfrytëzojnë mjekun kur ka një helmim apo kur ka një të marrin personin që merret me këtë gjë. Pra ai është një person i cili ka një pozicion kyç në terren për mbarvajtjen e të gjithë sezonit turistik në çdo qytet i cili mirëpret turist. Dhe kjo është një gjë që do të japi efektet e saj në mënyrë të prekshme dhe të drejtë për drejtë. Do të ndjehet nga vetë subjektet që ushtrojnë biznesin, po edhe nga turistët, padyshim që do japi një feedback shumë më të mirë për Shqipërinë, që ishte një vend i sigurt, që na ndihmuan, që nuk pata asnjë problem, që më orientuan, që ka filluar të vënë vërtetus plazhi, po edhe për shtetin. Do të thonë që ambulanca vjen më shpejt, është më e përgatitur, që nuk ka më ndotje, sepse ai që punon plazhi sinjalizon, ai shikoi se këtu derdhet një tub apo erdhi dikush i hodhi apo etj etj. Pra, do të ketë një është një hallk që të tërë këtë zinxhir turistik. Unë mendoj që do ta ndihmoj mjaft. Jam i bindur që do ta ndihmoj mjaft, po dhe eksperiencat më të mira botërore dhe kryesisht europiane, të vendeve perëndimore, kanë treguar që vërtetësi plazhit ka një rol kyç në mbarvajtjen e turizmit në përgjithësi. Gjendi, unë të falenderoj që ishim bashkë. Të falenderoj edhe unë. Jam i sigurt që kanë mbetur gjëra pa u prekur. Unë do doja një premtim nga ana juaj që ndoshta në fund të sezonit të rivinim këtu
Unë dhe me t'i bënim një kritik, ndoshta një shikim të saj çfarë ndodhi, me shpresën që do flasim për më mirë. Për më mirë. Unë do ta shikoj me shumë vëmendje misionin. Do mbaj shënim, jom kot tu ka ardhur edhe një person i stafit federatës. Unë do mbaj shënim me mjaft kujdes gjithçka që të kam thënë. Ja premtimin të jap premtimin zyrtarisht këtu në emisionin tënd. Të jap premtimin që do të bëjmë maksimumin së bashku me sepse unë përfaqësoj një tjetër, institucion nuk i cili kam për bërjen e vet njerëz të shkëlqyer, shumë të dashur me pasion që ushtrojnë këtë punë me shumë vetmohim dhe të premtojnë emrin tim personal. Po dhe të atyre të cilët unë kam ardhur përfaqësoj sot këtu. Që ne do përpiqemi të bëjmë një punë jashtëzakonisht shumë të madhe dhe të që në emisionin e ardhshëm, në përfundim sezonit veror, do mbledhemi për ta analizuar pastaj edhe më mirë se çfarë kemi arritur dhe çfarë na duhet të arrisim. Ju falenderoj edhe një herë. Falenderoj edhe unë juve. Të nderuar teleshikues, ishim me Gent Laskun, sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare Vërejtuesit të Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë. Diskutuam mbi sigurinë e plazheve, mbi sigurinë e pushuesve, mbi gjithë duhet kemi patjetër siç edhe e thash në një pikë që ka shpëtuar. Do të vim përsëri ndoshta me Gentin, me përfaqësues të tjerë të federatës për të biseduar për këtë çështje, por le të shpresojmë që kjo bisedë në këtë fillim sezoni turistik të ketë shërbyer sadopak për të sensibilizuar sa më tepër që vërtuesit e plazhit e gjithë struktura dhe infrastruktura e sigurisë nëpër plazhe është e nevojshme për të ulur sadopak, le të themi, jo vetëm numrin e viktimave, por edhe për të rritur nivelin e sigurisë dhe të cilësisë pushimit në plazhet e Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Duke ju thënë natën e mirë, ju lë takimin e ardhshëm në emisionin tjetër. Natën e mirë.